1 miliard 655 milion lek të reja është shumë e buxhetit të Bashkisë Shkodër për vitin 2016. Një fakt i tillë është bërë i ditur nga kryebashkiakja Voltana Ademi gjatë dëgjesës së parë publike mbi projekt buxhetin e 2016-s. Kryetari Ademi në fjalën e saj teksa listoi të ardhurat e këtij buxheti, theksoi se këtë vit grandi akorduar nga qeveria është 100 milion lek më pak, ndërsa të ardhurat që siguron vetë bashkia janë 42%. Buxheti ka pasur një proces të thellë analizimit të problemeve, dhe këtu duhet të dalloj ato që kanë qënë problemet emergjente dhe sfidat emergjente. Njëkosisht, duke pa më tutje, është përpiqet që të shohë të ardhmen. Buxheti Bashkisë Shkodër këtë vit është rreth 1 miliard 655 milion lek të reja, dhe këto para vinë nga të ardhurat e veta, janë 596 milion lek, nga transferta pa kushtëzuar, granti që marrim nga qeveria shqiptare, 511 milion lek. Transferta është më e vogël se sa vitin e kaluar për të gjitha njësitë së bashku, 300 milion lek më pak. Transferta specifike, që është para që vinë nga qeveria shqiptare për funksionet e reja, rreth 306 milion lek. Nga të ardhurat tona, ne, me ato ardhurat tona kuptohen të gjitha taksat, tarifat që paguajmë ne, kontributi që japim në nivel vendor, si dhe të ardhurat e trashëguara nga viti kaluar, janë rreth 42% e totalit. Në buxhetin e këtij viti, për sa i përket shërbimeve publike, investimet do të zënë vetëm 16%, ndërsa prioritet do të jenë infrastruktura rrugore, zhvillimi ekonomik dhe planifikimi urban. Investimet janë 16%. Zakonisht njësitë vendore gjatë, po të shohim të gjitha të dhënat që kanë pasë më përpara, faktën në territorin, flas për qarkun e Shkodrës, maksimumi nga të ardhurat e veta ka shkuar deri në 10%. Prioritetet tona janë administrata vendore, sidomos pas bashkimit, është domosdoshme që të ndërtojmë një administratë mirë publike. Planifikimi urban është prioriteti tjetër që ne mendojmë që është i rëndësishëm. Infrastruktura rrugore, ne do të vazhdojmë të punojmë për mirëmbajtjen dhe investimin në infrastrukturën rrugore. Pavarësisht se paratë nuk e mjaftojnë, sigurisht do të alokojmë fondet tona, po kërkojmë edhe në fondet e qeverisë shqiptare. Shërbimet publike, sa një zonë transishëm, janë prioritet. Transporti publik dhe lëvizshmëria, zhvillimi ekonomik lokal dhe i turizmit. Për kryetaren Ademi, parimi bazë të cilin mbështetet buxheti i këtij viti është rritja e transparencës nëpërmjet lezueshmërisë dhe monitorimit të tij nga çdo qytetar, bashkëpunimi me komunitetin si dhe ruajtja e çdo të mirë dhe shërbimi publik. 22% të ardhurave klasifikohen